Në momentin e liberalizimit të vizave, cila do të ishte vizita e parë dhe kënd? Po, unë kisha pas dëshirë në për Suedi. Dhe një vizit familjare apo për qef? Për qef. Në liberalizimit të vizave, cila do të ishte vizita juaj dhe në cilin shtatë? Po, na jemi pensionerat me pas mundësi në Gjermania. Në Austri shashku të atje këmë punu une. Vllaznin i kem në Gjermani, i kem do mes në Angli, i kem da se me nëzë kisha prit pak me shku pak të Vllaznia, me po, si këmë po shumë vite, një bëki, një vllaz, këmë po që edhe vjetë ato e shku, lo met, me shku pak me këqyrë, më nxalë pak me halakat pak me këqyrë pak, edhe me dalë pak me këqyrë se marum, vetë me në shtetë që jem, për këta njerëz që jenë këtu në pushtet, shere tynëv, ata përshkojnë gjithë dëkën me familje, me djelët vetë, me ketë familjen, me ketë shkojnë ata. Ketë i kanë regullu punët. Du me vizitu shtetin e Suedis, se jem konë një herë dhe du me shku apet. Unë e për veti ka mundësi me vizitu, so së di për tjertë, ama kësha vizitu shtetit e Evropës, në ashta Gjermaninë, Svitrën. Arsia jo? Vesh për vizitë. Me po ndryshimin, me po qëfar jetë është atje, qëfar e këtu. Me folë realisht, me vizitat i bëja dhe pa liberazim. Mirë po, du të me jetë këta që jënë këtu, faktikisht. Zvicër. Arsia jo? Se i kom agjët të dytë atje. Agjët i kom të dytë.